Korrespondit ka dyshime të mëdha si nga qytetarët e Kosovës, po ashtu edhe nga bashkëdhëtarët, të cilët tash veç janë në Kosovë, se në Kosovë cilësia e ushqimit është e dobët, produktet ushqimore janë produkte që hyjnë të dyshimta nga vendet ndryshme si të Bashkimit Evropian, si të rajonit. Cila është e vërteta gjithsaj dhe çfarë cilësie ka ushqimi që hyn në Kosovë? Faleminderit në radhë parë, shoqërasin të përshëndes të gjithë qytetarët e vendit dhe telespektatorët e Radio Televizionit 21. Në kuadër kësaj dua të përmend që Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë kushton një rëndësi të lartë se përket kontrollit të produkteve ushqimore, qoftë atyre të cilat prodhohen nga ana e prodhuesve vendor, qoftë atyre të cilat importohen nga vende të ndryshme, qoftë atyre të rajonit apo edhe nga vende të Bashkimit Evropian. Ne vetë si vend i ri dhe si vend i vogël që jemi, industria ushqimore dita ditës është duke avancuar dhe duke është bërë në mas madhe zavancimin e produkteve të importit, ku janë duke prodhuar prodhimet vendore nga ona e prodhuesve të vendit. Kështu që në këtë drejtim, Agjencia e Ushqimit e kushton një rëndësi të madhe kontrollit dhe nuk duhet të ketë shqetësim sa i përket të sigurisë së produkteve ushqimore të cilat përdoren nga ana e qytetarëve të vendit, qoftë ato nga prodhuesit vendor, qoftë ato ushqime të cilat vijnë nga jashtë. Në këtë drejtim dua të përmend se nga janari deri në muajin korrik tek viti janë mbi 250 tonë produkte ushqimore të cilat janë azasuar dhe nuk janë lejuar që të përdoren nga ana e konsumatorëve të vendit. Kështu që Agjencia e Ushqimit për çdo ditë është në aktivitet, është në teren, e vlerëson dhe në fund fundit i lejon të përdoren ato produkte ushqimore të cilat janë të sigurta. A është Kosova në Komisionin e Evropian se përket paralajmërimeve për produkte të dyshimta që hyjnë në vendet e Bashkimit Evropian, duke përfshirë edhe Kosovën që nuk është vend i Bashkimit Evropian? Është një mirë që Agjencia e Ushqimit dhe neve si autoritet kemi një kontakt të drejtë për drejtë edhe me Bashkimin Evropian, këtë rast edhe me Komisionin Evropian në Prishtinë, dhe gjithherë kur ka raste të dyshimta sa i përket produkteve të ndryshme ushqimore, të cilat mund të vinë apo mund të sillen nga vendet e Bashkimit Evropian, gjithmonë lajmërohen përmes sistemit e informimit apo paralajmërimit dhe ndërmjetën veprimet konkrete. Kështu që janë kontakte të rregullta dhe gjithmonë kur ka ndonjë dyshim për cilin do të çojë produkt i cili mund të ketë si destinacion Kosovën, gjithmonë bëhet njoftimi para prak. Kështu që në këtë drejtim nuk duhet të ketë shqetësim nga ana e konsumatorëve dhe qytetarëve të vendit, për arsye se është Agjencia e Ushqimit dhe stafi i agjencisë ata të cilët vazhdimisht punojnë në këtë drejtim dhe nuk lejojnë të importohen çdo produkte të dyshimta apo të përdoren produkte të dyshimta, as më tepër produkte të pasigurta. Kështu që në këtë drejtim duhet të jeket dyshime dhe duhet të jeken dilema sa i përket edhe prodhimeve të cilat prodhohen në vendin tonë, por edhe prodhimeve të cilat produkteve të cilat importohen nga jashtë. Në vezet ishin qështë i diskutimi disa jam në Kosovë, por edhe në Bashkimin Evropian, me që kishte tonelata të mdha vezet të dyshuara. Në Kosovë ka pasur vezet të dyshimta, me që kishte edhe rase kur shqimimi vezet ishte shumë i urtë në krahasim me prodhuesit vendor. Duhet të përmendim që është fatmirësisht prodhuesit tonë vendor dhe prodhuesit kosovarë në këtë rast mbulojnë tregun në sasitë mjaftueshme sa i përket prodhimit të vezëve, gjithmonë duke patur parasysh se dita ditës edhe janë duke u zhvilluar. Është një mirë që vezët nga bashkimi evropian neve nuk kemi import të tyre të vezëve në Kosovë dhe në këtë drejtim jemi të lirë nga kjo dhe nuk ka vend për shqetësim. Sa i përket çmimeve, gjithatë duhet të jemi edhe nga situata e përditshme që edhe shohim tani është edhe sezona e verës. Kuptohet që është edhe një zaavancim i produkteve të tjera ushqimore në këtë rast dhe nganjëherë ka edhe mbi prodhim të produkteve dhe kuptohet që edhe çmimet bien mirë, por në këtë drejtim sa i përket sigurisë së vezëve të cilat përdoren dhe atyre të cilat importohen qoftë edhe nga vendet e rajonit, këtë rast qoftë nga Shqipëria, janë vezë të cilat janë të sigurta dhe nuk ka kurfar dyshimi sa i përket përdorimit të tyre. Dyshimi më i madh i qytetarëve është tek mishi. Ditët e fundit keni filluar një aksion për vaksinimin e gjethëve në Kosovë. Si përjet kjo aksion dhe a ka vend për dyshim se përket cilësisë së mishit të gjethëve, por edhe mishit barë që në Kosovë? Duhet të ritheksoj se prapë të importi këtë rast edhe produkteve të mishit të nështorë në kontrol të detajuar sa i përket sigurisë e produkte dhe në fund lejohet të përdore, ndërsa sa i përket periudës e vaksinimit, e cila fushatës e vaksinimit, e cila mbi 95% dhe tani ka përfunduar, është duke shkuar mirë, kuptohet vaksinimi kundër smundjes gungore të lëkurës, është një bashkëpunim i mirë dhe i farë merë me veterinar të kontraktuar dhe në fund fundit janë rezultatet pozitive për arsye se deri me tani nuk kemi dënje rast
të konfirmuar po ndë një rast të dyshim sa i përket smundjes gungore të lëkurës nëse krasoj me vitin e kaluar që ka qenë një situatë mjaftë rënd. Ndërsa këtë vetë është një situatë kritike atër gjithmonë duke patur parasysh se ka filluar vaksinimi me kohë dhe farmerët janë duke u përgjigjur. Ka dyshime pashtu nga qytetarët se në për supermarkete, në për dyqanet të mëdha, ka probleme, ka mishti dyshim me afat të zhatuar, duke marë parasysh numrin e vogël të inspektorve që keni, por edhe duke marë parasysh edhe shqitjen e prodhimeve të qumshit, të mishit, edhe në vendet të hapërën në temperaturat 20 gradë Celsius. Si po ja dini që në vërtet bëni një kontrol dhe të mbroni qytetarët nga do një smundje eventuale. E përmendë dhe temperaturat e larta, ne jemi dëshmitar për temperaturat e larta të këtyre ditëve dhe këti muaj, por fatmirësisht nuk kemi ndonjë rast apo ndonjë incident, sa i përket incidenteve të rënda të cilat mund të regjistrohen. Kështu që në këtë drejtim, edhe vetë produktet ushqimore të cilat sillen nëpër marketet apo nëpër supermarketet e ndryshme, janë produktet të cilat në këtë rast edhe kontrollohen dhe në raste kur ka produkte të dyshimta, gjithëra ato produkte edhe largohen nga tregu. E përmenda shifrën në fillim që thashë janë mbi 250 ton produkte ushqimore të cilat janë azesuar, janë produkte të cilat janë azesuar falë punës e inspektorëve dhe stafit të agjensisë të cilat kanë realizuar punën dhe kontrollin e teren. Edhe për kundër numrit e vogël të inspektorëve në këtë rast, prapë se prapë ja dalim që ta mbulojmë të gjithë territorin e vendit dhe të mos lejojmë që të përdorin produkte të dyshimta apo produkte të cilat nuk janë të sigurta. Kështu që në këtë drejtim, mesazhi im për gjithë qytetarët e vendit do të ishte që të mos i blejnë ato produkte të cilat shiten në rrugë apo produkte të cilat shiten në kushte jo të favorshme apo në kushte jo adekuate të rrugës së tyre. Neve si institucion gjithherë për ato produkte të cilat i kontrollojmë, sigurojmë për përdorimin e tyre dhe garantojmë për përdorimin e tyre nga ana konsumatorëve. Të të gjithë nëmë si e falim dhe e shumë rëkohën. Falim dhe e të për ju.